first blood. Faz só do dash como um fundo de air, more pilhaco, more lana, more lana, more lana, more lana. Oh, how good is? Në rëpë shpje dyrë në kohë në të qujtë e në plakë, në qujtë vetëm një onë, asha, asha. I'm not sure how to tie them, but...